Një tjetër akt vandalizmi ka dëmtuar infrastrukturën e ndriçimit publik në hyrje të qytetit të Shkodrës, pranë Kishës së Zojës, duke shkaktuar probleme serioze në një nga nyjet më të rëndësishme hyrëse të qytetit. Sipas inxhinierit Elsid Sadiku, autorët kanë vjedhur rreth 150 metra linjë kabulli të ndriçimit rrugor, shtyllat, kapakët e shtyllave, si dhe morseteritë elektrike. Disa persona të papërgjegjshëm kanë dëmtuar në mënyrë të parekuperueshme linjën nëntokësore të ndriçimit rrugor në këtë zonë. Bëhet fjalë për rreth 150 metra kabull, e cila është jo ekzistuese tani, është grabitur nga persona të papërgjegjshëm, të cilët e dëmtuan këtë zonë dhe është që mbrëm pa energji elektrike. Siç e shikoni, është kryqëzimi që është pjesa e urës së re të Bunës, pjesa e Bahçallëkut dhe pjesa e hyrjes së Shkodrës. Kjo normalisht mos ekzistenca e ndriçimit rrugor mund të sjellë në aksidente të rënda, që janë një kosto shumë e madhe për qytetin e Shkodrës dhe vënia në funksion është një ndër gjërat kryesore që po merremi sot. Ne duhet të kuptojmë diçka, që çdo investim që realizohet në qytetin e Shkodrës, si në ndriçim, si në infrastrukturë, si në shërbime të tjera, është në përfitimin e qytetarëve. Në vend që të investojmë për rritjen e ndriçimit në qytetin e Shkodrës, tani duhet të përballojmë kostën për riparimin e këtyre defekteve të panevojshme, pasi nuk është defekt teknik, është një vjedhje e hapur që është bërë qytetit të Shkodrës. Ky nuk është rasti i parë. Vetëm një javë më parë u zbulua dhe u parandalua një tentativë për vjedhjen e kabullit të ndriçimit publik pranë urës së Bunës. Menjëherë pas konstatimit të dëmtimit, ekipet në terren ndërhyn për riparimin e defekteve dhe rikthimin e ndriçimit në funksion, me qëllim garantimin e sigurisë për qytetarët dhe shmangien e rrezikut për aksidente në këtë aks me qarkullim të lartë. Dëmtimi i infrastrukturës publike nuk prek vetëm investimet, por cenon drejtpërdrejt sigurinë dhe shërbimet për qytetarët.